Grupe nxënësish nga shkolla e mesme Siri Shaplor në javën e vizitorëve të policisë kanë vizituar ambientet e punës së drejtorisë së përgjithshme të policisë Gjirokastrës. Drejtues të lartë dhe specialist policie zhvilluan bashkëbisedim me nxënësit lidhur me punën e përditshme të strukturave të policisë, për sigurimin e jetës së qytetarëve, të rendit dhe sigurisë publike, të kufirit, qarkullimit rrugor e të tjerë. Ndërsa u theksua se tani më është rritur besimi i qytetarëve ndaj policisë së shtetit. Bashkëpunimi me komunitetin, sidomos me nxënës të shkollave, janë ndër prioritetet kryesore që kanë strategjinë e vetë policia shtetit. Në të gjithë sektorët e drejtorisë policisë Shaplë Gjirokastër, kemi gjatë vitit kemi parashikuar detyrat veçanta për bashkëpunimin me komunitet, sidomos me drejtorinë arsimore, ku janë organizuar dhe janë përpiluar plane masash të përbashkët me drejtorinë e policisë Shaplët, me qëllim edhe organizimin e takimeve të veçanta, por edhe për diskutime temave të ndryshme në drejtim të bashkëpunimit, të sensibilizimit të nxënësve dhe të opinionit në përgjithësi, me qëllim për të patur një standard të lartë të sigurisë publike. Në fillim të vitit është hartuar strategjia vjetore duke përcaktuar qartë detyrat për bashkëta, shërbimet që ofron policia shtetit në drejtim të komunitetit kanë rritur cilësinë e tyre. Ne kemi një shërbim të salës operative duke vënë dispozicion numra falas për komunitetin, duke afishuar ato në vendet më të dukshme në qytet. Dhe për çdo problem nga ana e komunitetit duhet të njoftojmë të numra që është numri 129. Dhe në çdo kohë ne ofrojmë shërbimin dhe komunitetit për çdo rast që lakon me detyrim ligjor policin, por edhe në atë raste ne japim drejtimin e duhur se kur duhet të adresohen qytetarët. Mbas të mediave dhe sensibilizimit që kemi bërë si drejtoria polici qarku Gjirokastër dhe si policia e shtetit, për periudhën analizuesi për vitin 2013 dhe për 9 majorin 2014, rastet e denoncimit të dhunën në familje sa po venështohen, njerëzit nuk ezitojnë më, por vinin raportojnë për probleme dhe halat që ka në polici. Për vitin në 2013 dhe kemi si drejtori polici qarku Gjirokastër, kemi trajtuar 71 raste, ndërsa si 9 majori vitin 2014 kemi trajtuar 65 raste për dhunë në familje. Në takimin me specialistët e policisë së qarkullimit rrugor, u theksua se sa e rëndësishme është zbatimi me rigorozitet i rregullave të qarkullimit rrugor, jo vetëm nga përdoruesit e mjeteve, por edhe nga këmbësorët, me qëllim që të shmangim aksidentet rrugore, të cilat për fat të mirë në qytetin e Gjirokastrës një reduktuar ndjeshëm. Ndërkohë që java e vizitorëve u mbyll sot me këtë aktivitet sensibilizues me nxënësit e Siri Shaplos.